Spitali Ushtarak në Tiran përveç se kuron u Shqiptar, mjekon dhe të ardhurit nga lufta në Kosovë. Ky spital përbalon gjdo dit fluksin e të plagosurve ushtarë të u shtris shqirintare të Kosovës. 30 dhri në 20 është numri u të plagosur që vinë gjdo dit të transportuar me helikopter nga kufit veri lindor Shqiptar. Drejta një spital u shtara ka pritur e 700 raste, ku 130 për i tyre mjekojnë aktualisht në këtë spital. Ndërkohë, gjdo dit një qindë shtretër janë dispozicion për gjdo fluks të plagosurisht. Aktualisht për të mjekuar në këtë spital, gjendën edhe ushtarët e plagosur në bazën e uqëkës në koshar, bombarduar gabimisht nga NATO disa ditë më parë. Ndërsa spitali ushtarak vazhdo të mjekoj ushtarët e ushtrisë rinëtarët të Kosovës, mbështetja e shtetit shqiptarë vazhdo të mbetet jo institucionale.